Under tid ger vi takua Någon väntar gav boa Saunen du om det du Edhe malje ti kishim shtyr Nuk të vëfaj as ty as vetës Jam thjesht gratska të jetës Nuk ti bëm bëm e ri Nuk ti bëm bëm as un as ti Pa fa Ishim në jeti u dhe ta Nuk e gjetëm indim pola Nuk e gjetëm kepin e shpresës Pa fa Vetëm vetëm dy u dhe ta Pa albumin ton familjar Pa fotografin e martesës A këtë të përqy vetja për një moment, shumë. Shumë, kësha zonën e mirë, të kësha post lërikon. Deshte mi mashtrën publikon. Që për një me otuk nuk e pa isha ato. Kërkej falje për këtë mashtrën, po deshte pak të nëndrën të me plëcu. Ani qenë, për disa minuta ata dhe knasin. Falje dhe s'pak se që më emocionoha. Pranoni një përshëndetje shumë të ngrot dhe shumë dashuri prej me e Bleronët Zvisarit, Lërikut, Jonit, Azizit edhe të gjithë stafit të një kafe për i shpise kolegve të radio-televizionit 21. Në këtë të djele të cilën do t'jemi së bashkur dheri në orën 15:30. E nesëm kështu me këngë, duke kënduar... Vishë edhe unë mundova pak në orën me... Po, jo, për gazin, njerë më habiti, thash, kur e rënura. Si dhe se tjetë, Lërik, fajmëlere që ma mundësohë me këngë shtërë në pjesën. Në baki për projita. Ama e kom një doshë të me të 27-ën, ama e bëzonën. Po qysh? Po qysh, jo. Kur qysh të me shku me zonë? Njëri mi vesh. Për këtë verë e dosma, nuk e di që shkam ja bu Lëriku për vete, e li e mua dhe me huazu të ashtë të ti. A, tash, në momentin që është marrë vesh që përbuën dosma, po më do këtë Lëriku nuk ja përshu telefoni, po jo vetëm Lëriku, gjithë këntarët muzikët live që këndojnë në për dosma e në për ahenxë, e di që mas shumë t'i ka dhirë mi vetë që shenë në qëtë kohë. A ka di shka treja, jo. Gjithësin e vesat dhe do t'kemi shumë materiale që kemi me i sjellë gjatë kësaj të djele. Kemi përmendë dhe javës të kaluar, për ju të cilet nuk na keni ndjekë prej fillimet, apo ndoshta ju ka i, ka jo pjesë. Ne këtë të djele do t'transmetojmë më shumë pjesë nga ulqini dhe vizita e visarit bashkë me kolegët e tjerë që patë njavën e kaluar në ulqenë, ku prej atje do të shohim ulqinin kështot, për shembol unë për herë të parë këtë vetë, edhe që gjitha ta të cilat endes kam pas mundësi me po. Na presim po besoj ditë veç të mira, me shëndet fillimisht, dhe urojmë që do t'i kaluim pushimet sa më mirë. Ne shpesojmë që dhe besoj që do t'jemi edhe herave të tjera në mënyrë që të sjedhëm sa më shumë nga vendet bregjetore. Kësa jere kemi dy storit të cilat do t'i sjedhëm nga tje, ku flasin edhe për ulqinin, por në përgjësi e që specifikisht është edhe një storje ku unë kam qenë në pazarin, në ditën e pazarit në ulqin, ku bëtë shumë një atmosferë interesante dhe e lezeqme. Përveç kësoj, do t'i kemi edhe storit të tjera, po që do të kemë mundësi t'i shojë në qefe, qefe, kjerë gjinjohë.
Sigurisht, edhe shikuesit kanë pas mundësi, besoj edhe promën deri tani me po, po qysh ishin çmimet ka pazari, Ani? Nuk ishin shtajt, çmimet lira, tarsyeshme. Ajo ka rëndësi, po besoj që edhe në premisionit e tjera edhe të Rai Televizionit 21, do të kenë mundësi që të informohen më tepër, sepse sezoni turistik veç ka fillu edhe sigurisht Turqini mirëpret Kosovarët si çdo herë tjetër. Kthehemi pak te dosmat, apo dhe dosmat është tema, apo një prej temave të diskutueshme ditëve të fundit, mbeten ndryshimet e masave anti-Covid të miratuara tashmë edhe prej qeverisë, në maskën, kur jeni vetëm, keni të drejtë mos ta mbani tash tutje. Kena pështu, dhe me thonë të shke pjesë. Ora policore do të hiqet, ndërsa vetëm për një orë më tepër në zgjatet mundësia për të qëndru në lokale me shoqërinë tonë. Deri tani në këtë moment e që po flasim, sigurisht. Ndërsa për këtë pjesë... Se po ndryshojnë zonat me minuta, blerojnë tani. Po veç të ndryshojnë për mirë, se mos të kthehemi hapa mbrapa me përkeqësimin e gjendjes, ajo ka rëndësi. Ndërsa ende vazhdojmë me pas të infektum, këta duhemi me pas të qartë, edhe për këtë apeloj që me pas kujdesi se cili prej jush duke u nis prej vetës dhe njëkohësisht duke i rujt kështu edhe të afërmit tuaj, më të moshuarit, ata i kemi sigurisht në përzemër të cilët duhim me i rujt ndërsa ne të rinë, ndoshta do ta kishim më të lash, por me lehtësi ndoshta. Mos të entuziasmojmë se me iku për një moment. Se qështu kur po emocionuemi edhe po e marrë malin, po nga këthe e numrat, që si parua e mjën e tjetë. Më mirë me hapat nga dalë, gjithë shka që vjen nga dole, mbetet e përjetëshme. Ato gjana që vinë shpejt, ikin edhe shpejt. Që a ke po edhe breshka i s'ma ka dalë, po më rinë të destinacioni. Ale pre mundët mu... Më përplas në i kërë. Po, rrugës në shtatë e smrinë. Si gjithë, në shtatë e smrinë, që da më smërgut një. Një pri temave që e folëm janë këto edhe të ndajave, që tashmë veç ka njësë me u bu më të gjalla dhe me një orar më të gjatë, por edhe ahengjët familjare, sigurisht. Janë ato të cilat janë për foljar zakonisht shumë, edhe që i preke një vetëm kanktarët, jo vetëm gastronomët edhe një zinxhir të madhë të rjetëve që i kemi diskutu edhe disa herë rënda një kafe prej shpis, por sigurisht edhe janë ata dasmurët të cilët kanë dëshira po kanë planifiku që ta ke një gëzim të tyre në familjar edhe gjatë vitit të kaluar, por edhe gjatë kësaj vere. Po, për më shumë të të lasim me Lorikon, jo në emër të ministris, as jo në emër të... Po sigurisht bëm pjesë në këtë afrimin, do shta se kishë pas të lash nëse kishë e fur në emër të estradës. Po, të rikur që... Po, të rikur që... Ja, moje se... Po, të ashtë dhimë se zona e... Ja, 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 që... Sigurt? Qa, qa. Ah, oke. Bo, me dy sknajone. Lorik, kemi marrë disa lojme të mira, një farë loj drite të gjelbër të kështu për fillimin e këtyre ahengjeve. Po, me, bo... A jeni informu ma saksisht jo si kanktar edhe qysh jeni dheri që tash me planifikimin? Po, mirë. Edhe na e kemi mendu që ka mu hapë ke farë. Kam largu këtë farë virusi mo, që bëllë mo ke, që sa s'kemi këndu e nga ka marrë malet gjitha. Kështë të shqyqër, jemi gëzu edhe na, që veç po qele, dhe me thonë gjithë shka, numri rast e vura, që e maj mira, kështë që tash ka fillu edhe interesimi shumë maj madhi njerëzve. Që deri tash në shta edhe jënë kontë interesun, po nuk zgudzeshen edhe me rezervu. Kanë hezitu, se mbeti pezull nuk ishtë nëjë... Interesun për duke. Po, ama nuk zgudzeshen edhe me rezervu për shka që se dishun që apo bëhet. Po, po, ama... Ama shumë je gëzu për veti, a për tjetë. Valoj për kretë ka pa. Sën të rajsh, të ndonë në ngosht, normal. Ja, nuk të rajë. A kemi dosëm edhe të ndën, a vishë të tjere dënë me martu edhe këtë vetë? Ja, tamën ja, edhe këtë vetë, për martë e tjere, në ashtu edhe vitin tjetër, të këshyrën të ashkur. Sko në e planë? Ani, nësë po të ngupim. Si, du mu martu une, ftesat mjë obi këtu. Nuk presim ftesë. E dilojnë dorësën këtu, ta një vazhdojnë atje. Ja, një me dhe pa ftesë. Pa, me posë parasysh. Ja, kështë i parasysh, ta di. Lorek, unë e di që traditat që kemi në përdosma janë prej matë ndryshmeve në kuptimin që se cilë zhjetë që ka me posë ndryshme në vetë. Po më interesën, personalisht... Dalojnë pak edhe prej regioneve. Dalojnë edhe prej regioneve, kuptur. Dikush vendus me i bu, dikush ju. Po më interesën mu cëla në shtashtaj e dosma që mësë shumë ti në cilën regionë
si më shumë të ka bërë përshtypje, që ke posë rasin edhe mi po, në ja detë prej se ofërme, ose në e traditë interesante që të ka bërë përshtypje. Po tash, me të thonë drejtëm, Prizrenu më pëlqenë që është bohë ndasma. Okay. Pse, që ka ka më të ndasma? Dukat ka ma shumë atje. E po ashtu edhe në hasë, se bohë ndasma me 600 veta, dhe jënë shumë të ndoja. Mm-hmm. Edhe më pëlqenë, se qajo është dishysh një farë interesant me knu para 600 veta, është qajo. Po ashtu të knejnë të to gostivarja ndofarë. Mm-hmm. A dhe të shpak më ndryshe, ishe të mljume. Me dukat kompleta, po s'shien për dukatit e për para. Në cilin vendje në ato dosma se s'gjonsin dherin mëngjes, edhe që e kanë të ndite, dhe të ndite, dhe të tua, po. Jam pak ma. A keni mojnë ndoni një thtem kështu të sakt, apo mbeten ende veç halojën në shqyrtime, këtë punën e numrit e dasmurve që pritet me sen, po i dëgjoj disa variante, po nuk kohën dhe diqka... 4 persona me një tavolin kanë thonë, mm-hmm. edhe dikon 150, më duke deri në 200, ma shumë jo. S'pe di sakt, po me sa e di qëto kam dëgju. Okej, okay. Do me thonë ju kur të shkoni ndosëm, dëshit mull në domas, a? Po. Edhe muzikantat. Pish largët më po. Gipa puna mungon për ndryshe, po e përshëndesim për arsye shëndetësore nuk është pjesë e një kohës. Ju përshëndat në onë e... Që s'po dojnë, u kryin e regullë. E përshëndetje. Tha që nga ka marrë mali pak për dosma, për cilin kongë mësë shumë të ka marrë mali për atmosferën që kryuhet, kur nisa jo kongë, edhe që ndërshta edhe vetë e ke favorit, se jo. Po tash na dosma zakonisht pi fillojmë, a di qka, a dhe bëjna një atmosfesht. Hajde, dhe me ekskofoli, dhe shkot nëjë, u krymë, hajde. Po dhe me bu... Ama një e. Dorë së mjena së tash, ha? Mere mikrofonin këno. A me të një mua, dhe shkët me pantola. Na, unë një zorë së më... Faj, dhe shkët me zorë. Vesmak se mikrofonin e këna. Nuk promë të notën, vashka së zotin, më ka për më shirë fyjt i krejtë. Hajde. Na, unë një zorë së më për me unë njëse, o fa ma na ma. Se o famana ma, rai dovto i soti spise. O famana, rai dovto i soti spise. O famana. Me kis kong i filoj na dosma do me thon. Ovim sezonin trunisnish. Ajde me te raj. Si të t'mili ma qëtë kuqe, o famana ma. Si të t'mili ma qëtë kuqe, o famana ma. Për ajtë gov të gov kjo nuse, o famana. Për ajtë gov të gov kjo nuse, o famana. Kështë që ka ropën i me, në i vend me pare tima me gjyët, me ka 2 euro. Jo, ka ropë, ka ropë gjithë shka. A ka ndodhë, a? E orë ka thonë, ajtë bëmi do tima, e. Një me, që të erkatari që aty. Halon pumë, dhe shka. Lirik, një arsye tjetër që përdoj me diskutu, për një tem tjetër, është edhe një risi e jotja. Para se me një zdosmat edhe para se me... Edhe pse mbroam jetë i kemi diskutu që tash më veç që jënë mas shpeshta dhe interpretimi live edhe krejt këtu, mbroam ke qenë në lancha. Po, po, ishëm aty për shata dhe këve gjashëm jem lodh, kem knu për tash që aty për në bëhet qefi, e pi bojmë ketë njerës të knaqën që e kryesorja. Ajo, më rancin. Që mirë tash në vanqelë tash edhe këtu, po shtohet edhe një orë ma shumë. Mirë, lajme të mira, kryesor. Lajme të mira, me rëndësi nuk ka më lajme të këshia që e kryesorja. Densora vazhdu të pra, kështu t'ja të regullave. Den dhejt. Vesh den dhejt, nuk e të bërë. Ja, ja, se ka. Për në me. Ja, nuk të bërë. Ty të dhe vona, mu përdo këtë dhe dhe të më... Nuk ka njës nora 5, tash. 5 orë me këndu pa ndërprej, është bukur pështirë. Interesant tash, ma si veç u këthy, kjo falë, u bu një duguri tjetër, saj përket, atë në rëthonave, s'kemi pasare pa ndryshu, edhe tash, deri në ora 11 në përgjithsi,
kemi pas edhe sallat e dorsmave, nëse nuk ndryshon edhe kafeterit, në përgjithësi ku bëhen organizimet. Është më interesant, më mirë çështot apo kishit pas çat deri vonë me zot? Po tash normal. Për neve i bjen që na po na bjen më pak me këndu normal. Po. Po jo nëse anis kushtimesh dorsma më herët. Nëse anis më herët atë në rregull, apo tani është i njëjti sem. Po normal, atë kërkon më mirë. Atë rrugon më mirë, a? Inshallah, vjen që e ku apet. Okej. Direkt në ke sjellë, më falë, se. Jo, se posi më mirë, a po mendoj, zonit del më mirë, ma zonit 12, a s'ka shtu Po jo bre po vetë atmosfera, vetë njerë, s'po di, a vdi nuk konë më ndryshe. Të shujem si që shkolla është dhe në del vetë. Po shkolla. Shkasim edhe pak shkollë për një risi që ka sjellë Liriku, një remake të një kongë shumë të famshme, turke, më saktësisht, të cilën i ke kompletu kështu edhe me një videogjyrim shumë të bukur të lezetshëm, e që edhe shikuesit kanë mundësi me i po tash për pak. Tregona pse zgjodhe këtë kongë? Po, më ka pëlqyer. Tregona cilën, se unë ta lash ty me tregu. Më ka pëlqyer shumë kjo këngë, quhet An Lasana, është në gjuhën turke. Pastaj para një kohë, valla më thonë që ashtu me motrën tëm tonight se edhe ajo shkruan tekste shumë mirë. Okej. Okay. Tonë çati tha, pse nuk po e bën ta çet këngë? Remake. Me gjion shqita, e? Tash po hajt, tash shkryje pak, tash një tekst, të këshyri tash se qysh po del. E shkryti, më pëlqej shumë, me njerë unë isa shkohat e Azizi, aty e kemë në studion, po, po, po. Tash mere gitarë, na piano, që dush tash pe për cilë që të kongë, vesh pak të qyri. Qysh përzit Alban Skendera i kongë në studio? Një e të në shërë, si e në shërë. Alban e përshëndesi me kena mikë shumë, po t'inglën kongë t'i kongë në një frymë të njëjtë, në kuptimin që njihet për frymën që i si e zëtmonë. Ka një stil pëthuaj se... Po, tekstet absolutisht dalojnë shumë prej nga tjetës dhe kanë gjithmonë kujtem shumë të këndshëm edhe të lezetë shumë interesant prej tjetës histori në dëshme. Të falë Albanit, a këtë e më të lëri. Po, Albanit, e këtë e më të lëri. Kongë të Albanit i du shumë. E dim, edhe i performan. Qa, edhe unë e përshëndes shumë. E për ndryshe ajo është An Lasana, edhe shkohat e Azizi, po fillojmë e bënëm kongën, e unë pëlqaj shumë që se që shdujnë. Hajtë sëtë, hajtë nesër, hajtë sëtë, hajtë nesër për me qitë, edhe dikur i ardha i parë kohë. Shkova tani te Labinot me Zimin në studio, shumë shpeti kemi punu që e përshëndes shumë, po ashtu, qysh edhe të këmë thonë tja ditë, edin e përshëndesim, po ashtu edhe Arianitin, TikTok video, që e kemi bu klipin me ta, dhe e kemi bu në lanjin e vogël. Edin e kemi në ishtë dhe të djele këtu që i shkrip fotot ma të bukra, po këtë herë ka bu edhe një super video të kësaj konga. Dhe me thonë klipin e ashtë me Edin, anë, fajnë dhe. Klipin të ashtë, Edin ku është veni. Kreti na mobilizu për me bu visori një kongë. Për ka zve visu një menazere, po më dhe. Menazere? E këshyrim, se këtë verë kom shumë angazhime. E së klasim. Nuk bu ka ku. Hajde, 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 veç kemi edhe, a mujmë me përdorë qatë mikrofonin? Qëto, që mundëm qëto, a mundëm qëto, po. Qëllin dush, do shqita. Një dhe. Ha? Qëllin do. Jo, a? Okej, ane, hajtë dilmoj pak, Lerik, me qëtoma, se... Hajtë bënë e dhullin e gazetarën. Ja, veç, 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 spontanisht na doli kjo. O, na me Lëriken veç e kena post një plan me bu diska tjetër, veç kur e kena ndëzhu që të reakcje e ka bu me një heri këto Lëriko të automatikisht të kryin. Ja, për ta bëjt si to, ja më sëmë thërë, mo. Ja më sëmë thërë, mo. Edhe, për besoj që ka dojnë mirë, qysh edhe i kena borë edhe krejt, replay, do më thonë që ju ka pëllë që krejt, e. A ju morë i ko, se e di që keni shku pak të ljodhur prej të djeles. Pak ljodhur edhe dejnur policore, ju më shumë. Ajo në policore. Ko që ashe morë i paskaro? Se paskaro shumë. Mirë, apet, e patën që të ofër. Vendin të lanë gjivogil aty. Aty ku po këndaj gjdo javë. Oke, në ambjen të të mbyllur. Po, në ambjen të mbyllur kemi po, që e përshëndes shumë Argentin, që na ka leju me bu aty. Bukur. Edhe dul bukur. Ju të knaqën si pjesë e ekipës, edhe komentet vëse i keni marrë të mire. Janë shumë mirë është të vetë. Oke. Vesë që fotografa i një shqipuin, sa që jëmë të e pa. A e shuhim bashkë pra këtë video për cilën falem, e ta dëgjuhim kongën me qëto s'ki ziru, a? Ja, hajde shkuhim. Oke. Hajde.
larga, dy dy dy. Po më pleske zemë, se më mbyti mali. Dashuria zemrën se shmagali. Dashuria zemrën se shmagali. Lasoj zemër e dalisur, ajo shkojem ka praktisur. Cakroj notat një kujim, ta shëroj më këtë piklim. Lasoj zemër e dalisur, ajo shkojem ka praktisur. Cakroj notat një kujim, ta shëroj më këtë piklim. Dashnësit e mimoj, po më pikë lëti. Se pa dashuri më kallo i moti. Se pa dashuri më kallo i moti. Ejo, lësoj zemër e dalisur, a jeshkojem ka praktisur. Zakrojmë gotat i kujim, dashërojmë o këtë piklim. Lësoj zemër e dalisur, a jeshkojem ka praktisur. Zakrojmë gotat i kujim, dashërojmë o këtë piklim. Sa shumë ti dua fjallë, o si një kesh më stvarë. Gjam, i ljumi unë që t'kam, se koha është haram, o nëse me ti s'jam. O dukat, o dukat, jam e fatë që t'kam gatë. Ma këta mbëll mu hapetin, unë t'a di kimetin. O dukat, jam e fatë që t'kam gatë. Ma këtë mbëll muha betin, unë t'a di kimetin. Hajde! Mbëll muha betin! Bravo, Rose! Hajde, më dhëm kallë muha betin! Ti me folë keq nuk din, zdo fjale keshërim, jetës ti me dhe kutim. Gjan, i lumi unë që t'kam, se koha është ha, o nëse me ty s'jam. O dukat, o dukat, jam e patë që t'kam dat. Ma këtë mbër muha betin, unë t'a t'i kimetin. O dukat, o dukat, ja me fatë që t'kam datë, ma këtë mbëjt mua me ti. Zbavitjen ditena, në shëditje gjitha për ty, unë i kam ba. Deshe tjeshe parishme, me kërkesat e neveriqme, këti dhash, e nuk di qa dën tash. Val, kam hinë gjina, sa të mira ti kam ba, ka sytë dën me mi fa. Qka, nuk të kam plëcu, se me shku.
kërkoj shumë zbavitje ditë e natë, në shëtitje qita për ty, unë një kam ba. Deshe ti eshe pariqme me kërkesat e neveriqme, këti dhash, e nuk di qa dënë ta. Val, kam him gjyna, sa të mira ti kam ba, ta si që dënë me mi pa. Qka nuk të kam pëtësu, tregon në si tashmu, para se me shku. Val, kam him gjyna, sa të mira ti kam ba, ta si që dënë me mi pa. Qka nuk të kam pëtësu, tregon në si tashmu, para se me shku.